Tematika 4, mësimi 3. Tematika 4, mësimi 3. Mekanizmat transmetues të fuqis mekanike. Transmision që mekanizmi që shërben për transmitimin dhe shëndrimin e lëvizjes midis dy pjesve të sënjëtës makin ose dy makinave të ndryshme. Nevoja e përdorimit të transmitimit lint, sepse ajo shërben si halë klithse midis motorit dhe makinës përpunuese. Kështu, shpesh herë, shpecia e lëvizës së kërkuar të pjesëve të tjera të makinës nuk përputhet me shpecinë e lëvizës së motorit, pasi zakonisht ky i fundit ka shpejtësi më të madhe. Shpejtësia e mekanizmit të makinës është e nevojshme që të ndryshohet pa të rregullohet, por ky ndryshim nuk mund të kryhet drejt për drejt me motor për shkak të kostos së lartë. Kërkohet Moment për dredhës më i madhë se momenti për dredhës i boshtit motorik në momente të veçanta të punës makinës. Motorët janë të detyruar të kryen lëvizje rrotulluese të një trajqme, dërsa në disa raste mekanizmi i makinës duhet të kryen lëvizje drejt vizore me shpeci të ndryshueshme. Sot strukturat dhe mekanizmat transmituese janë të shumëta, e më posh do t'japim disa klasifikime të renditura në bast mënyrës të transmitimit të lëvizjes. Transmisione me fërkim me rulle, transmisione me fërkim me pulegjë e ripë, transmisione me rrota të dhëmbëzuara, transmisione me zinxhir. Duke u bazuar në këtë mënyrë të transmetimit të lëvizjes, ato ndahen edhe në dy grupe të tjera. Transmisione që bazohen në shfrytëzimin e forcave të fërkimit, transmetimi i lëvizjes realizohet nëpërmjet kontaktit të drejtpërdrejtë të elementeve transmetues të ngurtë, pra transmision me fërkim me rula ose nëpërmjet elementit të përkulshëm. Dhe në transmisione me ingranim, ku transmetimi i lëvizis mund të realizohet në përmjet e, kontaktit të drejt për drejt të elementeve transmitues dhe transmisionet me rota të dëmbëzuara dhe me rota burmore, ose në përmjet elementit të përkullqëm, transmisionet me zëngjir, rip dhe litar. Në bas të pozicionit të akseve të elementeve transmitues, ne mund të ndajmë në transmisione me akse paralele, transmisione me akse, që pritën transmisione me akse të kifta. Transmisionet me rulle Transmisionet me fërkim me rulle janë transmisionet më të thjeshta. Ato përbëhen nga dy rulle cilindrike të lëmuara të mbërthyra në bosht të paralele që i nështrohen forcës shtrënguese. Këto mekanizme shfrydzojnë forcën e fërkimit për të transmituar lëvizit rotulluese ndërmjet dy boshteve të vendosur e në distancë të kufizuar. Kështu, transmisioni me fërkim realizon transmitimin e lëvizjes ndërmjet dy boshteve në sajtë forcës e fërkimit F, e cila lindë në zonën e kontaktit të dy trupave, pra të rulleve, që rotullohen në veprimin e forcës shtërënguese të cilën e kemi mërtuar me Q. Në pikën e kontaktit, të dy rullet kanë shpetsi të barabartë, Transmisioni me fërkim me rulle transmeton lëvizje në përmjet boshteve paralele dhe ndërpritën me kënd 90 gradë. Forca e fërkimit ka kaht të tilë që mund të përëdhoj moment rotullues të kundërt me atë të kërkuarin. Pra mund të dalojmë rotullimin në drejtimin e trupave të akrepave sahatit në rullin e madhë dhe në drejtim të kundërt në rullin më të vokët. Me qënë se forca e fërkimit është forcë e pranishma jo për cakton, regullat e drejtimit të kahut, pikës së zbatimit dhe forcës që transmitohet pingull me zonën e kontaktit. Këto regula janë, drejtimi duhet të jetë tangent me rotën në pikën e kontaktit. Kahu zhjë dhe të tjilë që të përdoj moment frenues. Pika e zbatimit është në pikën e kontaktit të dy rulleve. Kushti themelor është që P në është më e voglë ose barabart me F, ku P në është forcë që transmitohet pingull me forcën e kontaktit pri shekti kushti themelor si e rëshqitje dhe konsumim shumë të madhë të rulleve. Për të patur sigurim më të madhë nda e rëshqitjeve si rezultat e, i bingar kesave të rastit dhe i ndryshimit të madhësisë të koficientit të fërkimin dërmje dy rulleve, vendoset koficientit siguris që si pas parimit F baras me C shumëzim P me indeksin N. Pra, momenti rezistues fërkimi m me indeks r baraz me t her bëj që ku dështon rëtullimin. Në kushtet e ekulibrit, forca f prodhon lëvizje me shpetësi v. Pra, f her baraz me t her bë, baraz me p me koficient në her bë. Duhet që f tjetë e barabart me r kur është forca e fërkimit atë her r, Herë, baras me për me koficient në, herë bë, dhe r është e barabartë me p me koeficient n her b në pjestim me r, cila është e barabartë me me c herë p e n, si që keni të parashikuara, pra në skem. Dhe dalojmë se forca e fërkimit është në përpjestim të shdrejt me reze në rullit, pra sa me vogël tjetë forca e fërkimit, aq me madhë është rezja. Por diametër me i madhë do të thotë edhe njërëcimë e madhë. Inercia është proporcionale me katrorin e rezes. Në vërsi të materialit të trupave, transmisionet me fërkim me rulle ndahën në transmisione me trupa punues metalik dhe transmisione me trupa punues jo metalik. Transmisionet me fërkim me pulegja e rip Transmisionet me fërkim me pulegja e rip përbëhen nga dy makinat të thjeshta, pulegja motore dhe pulegja rezistente, të cilat rridhen, në përmjet tyre me një element të përkullqëm që është ripi. Edhe këto transmisione bëjnë pjesë në grupin e të transmisioneve me fërkim, por në ndryshim nga të parët, distancet në mjetë boshtëve janë relativisht të më dha. Raportit transmitimit jepet me raportin e numrit në të rotullimeve të pulegjus motor në me koficient më dhe numrit të rotullimeve të pulegjus rezistente. Në rë, pra, i baraz me në më pjestim për në rë. Gjithashtu, duke ditur trashtin e ripit së, logaritet dhe raportit transmitimit i, pra i barabart me, me dërë plus së pjestim dë më plus së, ku dë është diametri i pulegjës rezistente, dë më diametri i pulegjës motore, dhe transmitimi i fuqis mekanike nga pulegjën motore në pulegjën rezistente kryet në sajtë forcës së fërkimit që lindë, nërmjet ripit dhe pulegjave. Këto transmisione kanë dy element kërësore, pulegjat dhe ripin. Pulegjat duhet të kenë pesht të vogël dhe si përfaqe jashme ku vendoset ripit të jetë cilindrike, për ripat të shesh nërsa për ripat trapezoidal të ketë kanale trapezoj dal dhe cilat futën ripat. Materialet kërësore nga cilat përgatitën ripat janë prej tekstili, gome dhe sholle. Si pas formës të seksionit të rthorë të ripit, njëhet disa lloje transmetionesh me rip. Pra janë transmisionet e sheshta, seksion tërthor dhe këndor dhe trapezoidal, që janë seksion trapez. Këto transmisione përdoren në makina metalprerse, autovetura e tjerë. Detyra që kemi për ju këtë mësim janë që të gjeni diametrin e pulexës motore DM në një transmision me pulexë me rip, ku jepen të dhënat që trashësia e ripit S është e barabartë me 6 mm. Raporti të transmisionit I është i barabartë me 5 dhe diametri i pulegjës rezistente dërë me 20 mm.